Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do zhvillojnë të hënën e 27 shkurtit takimin e nivelit të lartë në Bruxelles në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Përfaqësuesi lart Josep Borrell, mbështetur nga përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, do zhvillojnë takime të ndara me liderët e Kosovës dhe Serbisë, duke filluar nga ora 15, pasuar nga një takim i përbashkët. Në takim do diskutohet për propozimin evropian apo siç një ndryshe plani franco-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Në fund të takimit do të ketë një deklaratë për mediat nga përfaqësuesi lart Josep Borrell mbi pritshmëritë e takimit të nivelit të lartë. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak ka qenë i prerë në qëndrimet e tij për diskutimet e rreth takimit në Bruxelles, ku ka theksuar se propozimi franco-gjerman nuk do të negociohet. Ndërkohë, këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet nga ana tjetër ka garantuar presidentin serb Aleksandar Vučić se Shtetet e Bashkuara e mbështesin plotësisht propozimin e Bashkimit Evropian për normalizim të marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Chollet i ka thënë edhe Kurtit se tashmë është koha që të diskutohet edhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë. Edhe kryeministri Kurti të dielën pranoi një letër të përbashkët nga presidenti i Francës Emmanuel Macron, kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz dhe kryeministria Italisë Giorgia Meloni në lidhje me takimin e 27 shkurtit në Bruxelles dhe propozimin evropian.